fiton dhe bëhet fjalë për një zjarr të rënë në katin e fundit të një pallati tek rruga e Kavajës. To janë pamjet që vijnë prej andej ku duken në shtëllungat e mëdhaja të tymit që ka shkaktuar ky zjarr. Një pallat që ndodhet mes zonës së njohur si Nisharaku dhe rruga e Kavajës, pra në mes ndodhet ky pallat dhe zjarri duket se ka rënë në katin e fundit të tij. Nuk ka informacione deri në këto momente për persona të lënduar, megjithatë në minutat në vazhdim do t'ju informojmë më në detaje në lidhje me këtë lajm të fundit i cili sapo ka mbërritur në redaksin tonë të informacionit. Rikthehemi tani në studio dhe mbetemi tek hapësira e të